Komunit e Tovës duke filluar prej sot ka hapur qendrën e grumbullimit të ndihmave për zonat më të goditura nga vërshimet e 6 gushtit në Shkup. Bëjmë thirrje deri te qytetarët, kompanitë dhe shoqatat, që ndihmat e tyre në ujë të pishëm, ushqim të konservuar, veshmbathje dhe materiale higjienike, t'i dërgojnë në njësinë territoriale kundër zjarrit në Tetovë, prej ku të njëjta do të dërgojnë në Araçin dhe Asambek, si vende më të goditura, të cilët tash si asnjëherë më parë kanë nevojë për ndihmën dhe solidaritetin tonë vllazëror. Për çdo informat, keni në dispozicion numrin e telefonit 075-369-048. Tregoni humanizëm në vepër dhe së bashku të ndihmojmë bashkëqytetarët tanë, njoftojnë nga komune e Tetovës. Një aksion i tillë është marrë edhe nga të rinjtë e Lëvizjes për Reforma Partia Demokratike Shqiptare. Këtë aksion humanitar organizon Lëvizja për Reforma PDSH, DK Tetovë, pra ishe e nevojshme që të marim këtë aksion që i do të ndimoj vlezve ta në Shkup. Më shumë t'i ka tesha, uj, për i gjenë, diçka. Dhe interesimi është edhe me tola, dërzën edhe shumë. Besoj se për ditit dhe më lidhë diçka të konsideru shumë. Aksione për grumbullimin e ndimave janë duke organizuar në pjesën më të madhe të fshatrave të Tetovës.